Filmi Amnistia i regjisorit Bujar Alimani është përzgjedhur të konkurrojë në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit në Berlin. Ky film ishte një sukses i madh, jo vetëm për regjisorin dhe aktorët e filmit, por edhe për filmin shqiptar në përgjithësi. Filmi ishte projekt i parë që mori fitoren bash, që shumë shpejt u realizua dhe u fut mundi të futet në Festivalin e Berlinit. 28 ditë gjirin, jam bërë, kjo vërtet kjo konsiderohet si një rekord. Gjërova me 35mm. Filmi, buxheti total, ka kushtuar edhe 400.000 euro. Mos harroni që më kam ditë që në greke, në komproduksion, në bashkëprodhim, dhe euro imazh. Edhe që në shqiptarët, që në kombëtarët kinematografisë, plus komproduksion francez. Regjisori Bujar Alimani niset nga një histori reale dhe në filmin Amnistia rrofen historinë e Elsës dhe shpëtimit që takohen një ditë në rrjetën e jetës së përditshme që bëjnë në dy qytete të Shqipërisë. Ai ka përzgjedhur një kast të rinj aktorësh si Luli Bitri, Karafil Shena, Mirela Naska, Omer Hamitaj, Orest Arapaj e të tjerë. Luaj rolin e një gruaje që vjen nga provinca, një gruaje e rënuar ekonomikisht, me një përgjegjësi madhe familjare, me një burr që ndodhet në burg, edhe sipas më mjaftonte, ndihet e thashë shpirtërisht. Në këtë përpolitje të saj për të gjetur vetveten dhe për të kompensuar kohën e humbur, ajo e lë veten të hapur në një flirt, le të themi, me një person, me një burr që ka të njëjtin fat si ajo. Shpresoj që filmi të pritet mirë, kjo është e rëndësishme. Filmi i regjisorit Alimani do të jetë premier në Berlin në datat 10 dhe 20 shkurt, ndërsa në Tiranë do të jepet brenda muajit janar.